Në prag të sezonit të festave të mëdha të fund vitit, Megateg ofron plot 4800 artikuj dekorues për Krishtlindjen dhe vitin e ri me dizajnin e fundit të tregut europian. Këtë sezon, Megateg nuk konsiderohet thjesht një destinacion për të bërë pazar, por është shndërruar në një qytet festiv, duke sjellë për klientët koleksionet e reja dhe rrisitë e tregut ndërkombëtar me ngjyrat dhe trendet e modës së fundit. Edhe këtë vit bie në sy se klientët përzgjedhin temat që janë krejtësisht të veçanta dhe të kombinuara me nuancat e ngjyrave më në modë të momentit. Në këtë sezon, Megateg është ndruar në një qytet festiv magjik, ku bëhen bashkë cilësia, ngjyra, dizajni dhe çmimi për të krijuar këtë harmoni magnitëse festive. Janë plot 38 lloje ngjyrash të kombinuar në mënyrë perfekte, duke krijuar tematika të veçanta për çdo lloj ambienti. Ky sektor është hapur sot dhe klientët e parë kanë mbetur të habitur nga kjo lëshmëri dhe kombinim produktesh. Klientët e parë nxitojnë të blejnë dekorimet që do të sjellin atmosferën festive në shtëpitë e tyre. Atmosferë festive. Gjithmonë Megateg atmosfera festive ndjen më shpesh se në çdo vend tjetër. Gjithmonë kam gjetur çdo gjë që më duhet. Çdo produkt festiv i nxjerr më përpara se çdo dyqan ose si mund të themi. Çmimet janë shumë mira. Janë shumë të mira si gjithmonë. Tashmë klientët mund të dekorojnë jo vetëm pemën, por të gjithë ambientin e tyre, duke përzgjedhur shumë lloj aksesorësh dhe artikuj për të plotësuar çdo shije në familje apo në bizneset e tyre.